shtrim. Imagjinoni ju. Imagjinoni. Amant Josifi nga territori Shqipërisë mashtron qindra mira investitor perëndimor, qytetar spanjoll, italian, francez. Dhe kreu i skapit thot nuk e hetojmë ne, se është i lidhur me Olsi Ramen dhe për asnjë arsye tjetër. Do mos përputhjen me direktivat e BE-s për mbrojtjen e fondeve. Këto janë disa çështje. Raporti ka sa herë ta lexosh aq më shumë. Nxjerr njeriu, bën një radiografi në të cilën jo që nuk shkelqen asgjë, por nxin shumë gjë. Kjo është e vërteta. Dhe unë duhet ta përshtes këtë raport dhe të garantoj Komisionin Evropian se adresimi i këtyre çështjeve do të jenë objektiv i betejës opozicës, pa kompromis dhe i pa ndërprerë. Tani kemi çështjen e fundit. Çështja e fundit është në mënyrën më demoniake, marrë dhe sjellin ligjin për barazin gjinore, që ne absolutisht jemi për barazin gjinore në mënyrën më të palkundur. Nuk kemi asnjë hezitim. Kur nuk mund të mendoj kjo parti që të mos jetë për barazin midis burrit dhe gruas, midis nënës dhe babait, midis motrës dhe vllaut. Dhe nuk ka betejë më fisnike, më transishme se beteja për këtë barazi. Po këta shpërbëjnë gjinin. Këta kanë marrë doktrinën post-marksiste të George Sorosit dhe luftojnë kundër gjinive. Woke culture don t'i bonohet me ligj shqiptarve. Edi Rama je pat në komision arriti puna shalë si që është një sklav mjeran i vjedhjeve të tij. E njohur kjo, është shumë e njohur, ka qenë bashkia. Dhe dihet se tash po i tregoj historia personale, ja numëroj me radhë, po. Agreson zëvendësministë